eksportimi i energjisë që u tha për muajt janor edhe shkurt të vitit 2022 janë tre faktor, njëri prej të cilve është keçkuptim. Dhe po ja filloj prej këtij. Faktori i parë është tranziti i energjisë. Tranziti i energjisë nuk është eksport. Kur Serbia i shet energji Shqipërisë ose Anasjeltas, kur Maqedonia e Veriut i shet energji Malit Zi ose Anasjeltas, ajo kalon nëpër Kosovë, hyn e del, pa ajo që del nuk është eksport. Prandaj duhet të kemi kujdes që të mos e keqkuptojmë si eksport. Ky është faktori i parë, janë dy faktorë tjerë. Faktori i dytë është që ujmani ka kontrata afatgjate të eksportit energjisë. Na i kemi gjetë ato kontrata. Me 38 euro e shet 1 megavator. Ama na i kemi gjetë ato kontrata. Janë kontrata afatgjate të cilët i ka bërë ujmani. Po, ujmani eksporton sepse i ka obligim kontraktual shitjen kaq të lirë në një krizë energjetike. Dhe faktori i tretë është teprica e energjisë, sidomos në orët 3, 4, 5 pas mesnatë. Vetëm brëm, po ju tregoj realisht sot mëngjes si ka qenë. M'falni, po i bën djen mëngjes. Në orat 3 prodhimin e kena pas 903 megawatt, ndërkaq konsumin 864. Në ora 4 djen mëngjes e kemi pas prodhimin 907 megawatt, konsumin 822, pra më pak. Në ora 5 mëngjes e kemi pas prodhimin 905, ndërkaq konsumin 809, e bile edhe në ora 6 e kemi pas prodhimin 905 e konsumin 844. Çka mi bo kësa energjie? Mja dhe në kostit, për çka i vynë kostit? Pra a e kuptoni, për drejsa piku në ora 23, ngellet i pambulluar, në orat pas mesnatë dhe në orat e hershme të mëngjezit, ne kemi tepricë, dhe tepricë natyrisht që e eksporton. Nuk je çka ti bësh.